është lojtar profesionist basketbollit, dhe gjatë një aktiviteti sportiv, ka pësuar një traumë sportive të gjurit të marrë. Për të arsye, në vizitës klinike që ka bërë tek ne, është konstatuar që ka dëmtim të ligamentit kruciat anterior dhe ligamentit dhe meniskut lateral. Këto dy dëmtime janë shpjeguar gjatë vizitës klinike nga shenja specifike që ka, të bashkëshoqëruar me rezonancën magnetike të kërkuar nga mjeku ekzaminus. Pasi u bën vizita klinike, ekzaminimet shoqëruese, dhe pasi u informua pacienti për të gjithë problematikën që kishte pësuar gjatë traumës sportive, cila do të ishte koha fizike e reabilitimit, cili do të ishte lloji interventit kirurgjikal, teknika operatore e përdorur, dhe si do të ishte e fryrija e tij postoperatore, duke pasur parasysh që kemi të bëjmë me një lojtar profesionist basketbolli i cili do të vazhdojë ndërën dhe karierën e vetë. Tiri kthehet ushtrimit të profesionit vetë si lojtar profesionist basketbolli. Në ekipin e mjekëve traumatologë dhe që merren me traumatologjinë sportive, së bashku vendosët interventi kirurgjikal në basi ishte përbërë përgatitja preoperatore dhe kondicionet mjekësore të pacientit lejonin interventi kirurgjikal dhe pacienti bie dakord me teknikën operatore të referuar nga kirurgu primar dhe nga ekipi operator, u vendos interventi kirurgjikal. Interventi kirurgjikal ka shkuar shumë mirë, e curia postoperatore ka qenë mirë, në fazën aktuale jemi në e curin e mjekimit postoperator dhe në fazën rehabilitimit në përmjet fizioterapisë. Në e curin që ka pacienti, shikojë që kemi përmirësim të dukshëm si të aktivitetit fizik, pra bëjmë fleksion të plot të gjurit, afërsisht shkondeni në 90 gradë, dhe ekstensionin plot të gjurit. Kruciati anterior, për thëmë të fjallë, është një ligamentet e rëndësishëm të gjurit, i cili bëjmë stabilitetin dhe nuk lejon që pjesa e për cilit të dalin për parë. Pra i krijon stabilitet gjurit, nuk lejon që bëjmë testin e sektarit. Kjo është shenja klinike. Për të dhenë stabilitetin gjurit, ku vendosë rekonstruksionin i ligamentit, ribërja e ligamentit të dëmtuar. Teknika operatore dhe ecuria e drejtanishme, në e pëshprej si pacientit tje në kuadrin e 2 muajve i pavarur në ecurin e vetë normale, në ecje normale të një aktivitetit të vetë fizik, dhe në bazë 6 muajsh t'i kthehe aktivitetit sportiv. Për këtë kemi besim në vullnetin që ka pacientit dhe në ecurin e të gjithë grupit të fizioterapistëve dhe të ekipeve mjekësore në shtetëse në rastin konkret. Në traumat sportive dhe traumat e gjurit, kryesisht dëmtimi shpeshtër dhe dëmtimi i ligamentit kruciat anterior. Në rastin konkret, ekipi kirurgjikal i ortopedëve ka zgjedhur për rekonstruksionin e për ribërjen e ligamentit të ri duke bërë prelievin e ligamenteve semitendinoz dhe gresi. Është bërë një incizion i vogël, rreth 30 cm këtu, në cilët është bërë heqja e dy ligamenteve semitendinozit dhe gracilit, është bërë suturimi këtyre ligamenteve dhe është bërë vendosja. Dhe pasi është bërë artroskopia, është bërë përgatitja e tunelit tibial dhe gjysëm tunelit femoral për kalimin e ligamentit të ri. I cili, në pjesën e femurit, fiksohet me endobatom, me një tip butoni, dhe në pjesën e tibias fiksohet, në pjesën e kërcirit, fiksohet me një vit absorbat. Në këtë moment, mas bërjes artroskopis, është bërë dhe riparimi në rastin konkret pacientit Nikola Đoković, është bërë edhe pastrimi meniskut lateral. Momentalisht pacienti është në fazën e rehabilitimit dhe ne bëjmë test
funksional, testimin funksional të, pra nuk kemi më sërish, nuk kemi sërish dalje të kasetës anteriore, pra gjuri ka stabilitet. Dëmtimet e ligamentit kruciat, janë trauma sportive të shpeshta tek lojtarët, tek futbolistët dhe lojtarët profesionistë, që është trauma në sport profesionist. Për këtë arsye, rekonstruksioni i ligamentit kruciat mund të bëhet me tre teknika. Me teknikën e semitendinoz gracil, siç është rasti konkret i këtij pacienti, i pacientit në fjalë, zotin Nikola Đoković, mund bëhet me tendin patellar ose me ligament artificial. Këto janë tre teknika. Në rastin konkret e zgjedhur teknika për bërjen e rekonstruksionit ligamentit kruciat anterior me përgatitje nga semitendinoz gracil, i cili tregon kërkon bën një rehabilitim më të shpejtë, krijon stabilitet të gjurit dhe nuk krijon pengesa në rehabilitimin dhe në kthimin e tij në aktivitetin e zakonshëm sportiv, duke qenë se është një lojtar profesionist. Ecuria postoperatore është e mirë, gjuri është vetësisht e dermatos, cikatricet operatore janë të mira, me epitelizim të mirë. Këto janë dy aksese dyrse artroskopike, cilat po epitelizohet. Jemi akoma një javë në parë të postoperatorit. Pacienti është duke kryer fizioterapi, terapi rehabilituese dhe duke marrë ndikimin medikamentos. Ecuria e tij është brenda protokollave mjekësore dhe e kënaqshme, kështu që shpresoj që në kuadër të 2 muajve do të bëjë stërvitje individuale të lirë dhe pas 6 muajve të kthehet profesionit vet si basketbollist profesionist.